Ata që kanë më pak angazhime, shiojnë detin. Plazhi i Durrësit nuk është braktisur ende nga pushuesit. Qytetarët e ardhur kryesisht nga Kosova mbeten frekuentuesit më të rregullt. Shumë bukur, shumë bukur, me njerëz, me plazh, me të gjitha. Po e treta herë që po vi, vetë kështu. Po kam qenë edhe më herët. Pushimi është fantazi. Unë prej 2000-shit nuk ja kam huaj asnjë verë. Ju mall. Pasi kanë pushuar në plazhet e tjera të Adriatikut gjatë verës, vjeshtën preferojnë ta kalojnë në Durrës. Që 20 vite në shtator vina. Kemi qenë Velepoj, 2 javë, tash këtu 1 javë, që qështu. Në këtë periud, gjenë më shumë hapsirë në plazh, qetësi dhe oferta më të lira. Komplet me klime, me gjitha, janë paraqitur si ku me dashne. Unë e vi për 3-4 vite në qëtë kove shumë mirë. Me të njëjtën numër pushuesish, plazhi i Durrësit pritet të përballet për aq kohë sa vapa të zgjasë.